Stefano Bolani, një prej artistëve më të njohur italian, vjen për herë të parë në Tiranë në një koncert pianistik solo që do të mbahet sonte në mbrëmje në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Artisti e konsideron muzikën një formë eksperimentimi ku mund të lëvrosh e të shkosh gjithmonë drejt rikrijimit. Në debutimet e tij, ai lë veten të udhëhiqet nga notat muzikore të pianos dhe publiku. Pranova me njëherë sepse nuk kam qenë asnjëherë më parë këtu dhe kam qenë gjithmonë kurioz për të njohur një publik ndryshe. Sa i përket repertorit që do të interpretoj, ende se di në të vërtetë sepse duke qenë i vetëm mund të vendos çfarë do lloj repertori që dua. Zakonisht e bëj listën gjatë paraditës dhe në mbrëmje ndodh që e ndroj. Gjatë koncertit, edhe pse vendos disa gjëra paraprakisht, më pëlqen më tepër të improvizoj. Më pëlqen të improvizoj diçka që realisht po e ndjej në atë moment, pa menduar për të shkuarën dhe pa duar as për të ardhmen. Është një formë meditimi. Teksa ka interpretuar në skena të mëdha ndërkombëtare me disa prej muzikantëve më të njohur, jo vetëm në shtetin fqinj, pianisti italian dëshiron që kjo vizitë e tij t'i hap dyert e bashkëpunimit edhe me artistët shqiptar. Për fat të keq, nuk më ka ndodhur të kem bashkëpunime me artist shqiptar. Madje nëse ju më thoni artist shqiptar që duhet ndjekur, unë jam shumë i gatshëm, madje mendoj edhe mundësinë e bashkëpunimit, sepse gjëja më e bukur e të bërit muzikë është mundësia e dialogimit në mënyrë të drejtpërdrejtë me këdo. Nuk ka rëndësi se çfarë këmbësie ke, pasi muzika është e vetmja gjuhë universale e cila kuptohet menjëherë. Stefano Bolani nuk e përjashton as mundësinë e rikthimit në skenën shqiptare. Thank you.